Në këtë pozicion negocius. Gjatë periudës 2020-2022, Shqipëria përjetoi dalje të konsiderueshme të flukseve financiare të paligjshme, që përfaqësonin pothuajse 2.16% të produktit të brendshëm bruto. Dhe sigurisht që abuzimi me pushtetin politik për arsye personale është faktori kryesor që ka ndikuar në këtë. Pastrimi i parave është ngushtësisht i lidhur me skema komplekse që përdoren nga kriminalët e zyrtar të korruptuar për të maskuar origjinën e fondeve të paligjshme. Sektori i pasurive të paluajtshme arriti një nivel rekord transaksionesh me pothuajse 137 miliard lek, pothuajse 1.3 miliard euro, nxitur nga një bum ndërtimi i cili ka sjell një ndikim të pashoq në ekonominë informale. Nxitja e një klime politike pasulme ndaj opozitës është thelpsore për një demokraci funksionale. Gjatë periudhës zgjedhore është e rëndësishme të sigurohet një trajtim i drejtë dhe i paanshëm i të gjithë forcave politike. Kjo përfshin garantimin e proceseve transparente dhe drejta për të gjithë liderët politik dhe zyrtarët lokal, duke forcuar kështu institucionet demokratike. Për të siguruar një sistem drejtësie efikas dhe të drejtë, është e nevojshme që të adresohen sfidat aktuale. Si pas progres raportit, qytetarët priten presin me vite të gjata për vendime gjyqësore, mesatare prej 14.6 vitesh për çështje civile dhe 10 vite për çështje penale. Masa duhet merren për të reduktuar stokun prej 139.000 dosjesh për të përmirësuar efikasitetin e sistemit gjyqësor. Gjithashtu duhet siguruar që Prokuroria Speciale dhe institucionet e tjera të drejtësisë të veprojnë në mënyrë të pavarur dhe transparente, duke ruajtur efektivisht çështjet e korrupsionit dhe krimit të organizuar pa ndikime politike apo formula me komisione speciale që ngrihen për propagandë ose për funksionime të cilat sigurisht nuk lidhen me transparencën. Ne nuk mund të kemi një Shqipëri perëndimore dhe një proces integrimi me qendër qytetarët kur mungon demokracia, sundimi i ligjit, reforma në shtetin ligjor dhe mbrojtje politike ndaj anëtarëve të majorancës. Ndërkohë që opozita goditet politikisht, duke e sulmuar dhe e klipsuar padrejtësisht dhe pandershmërisht atë. Prandaj më lejoni që edhe në emër të kolegëve të opozitës, të përshëndes presidentin e Komisionit Evropian, komisionerin, por veçanërisht Parlamentin Evropian dhe drejtuesin e Komisionit të Çështjeve të Jashtme atij afetit, që kanë qëndruar atje në mbështetje të Shqipërisë të shqiptarëve, jo në mbështetje të politikës. Politika shkon e vjen. Ky proces është për Shqipërinë e për shqiptarët. Kështu që deklarata që ka pasur politika dhe opozita e djeshme për këtë proces, sigurisht që nuk keni për t'i dëgjuar nga opozita e sotme. Ky është një qëndrim që unë doja ta mbaja për transparencë, kush koleg tjetër ka dëshirë që të flasë, është i mirëpritur, por mbledhja do të vazhdoj me kamera, pa kamera, do t'jetë mbyllur, ma ka kërkuar fjallën Zoti Paloka dhe Zonja Gjonaj për procedurë dhe... Po, Zoti Peleshi dhe Zoti Paloka për procedurë dhe pastaj do të vazhdojmë. Vetëm dy fjalë, realisht për procedurë, sepse ta fillosh një mbledhje zonja kryetare pa e deklaruar të hapur, pa parë nëse ka kuorum apo s'ka kuorum, pa njoftuar se çfarë kemi sot në diskutim, pa marrë vendimin se si do të jetë mbledhja e hapur apo e mbyllur, pra të shfrytëzosh këtë mikrofon edhe natyrisht audiencën që krijon media publike këtu për të bërë deklarata publike, është shumë politike, por nuk është qytetare. Më fal për këtë që po them, sepse ju thatë politika ikën dhe vjen, dhe ashtu është vërtet. Politika ikën dhe vjen. Dhe ne nuk ju ndërprejmë fjalën, e respektuam, nuk u ngritëm, nuk dolëm jashtë. Ndonëse jemi 10 apo më tepër deputet këtu, ndërsa ju keni ardhur vetëm 2, thatë që e respektoni dhe mbështesni procesin e integrimit, por unë nuk e di se si mund quhet kjo pjesëmarrje dhe ky fillim i një momenti shumë të rëndësishëm miratimi i këtij projektakti, si mund quhet kjo mbështetje. Dhe kjo deklaratë politike natyrisht ju keni drejtën tuaj edhe për gjuhën, edhe për të shfrytzuar çdo foltore për qëndrimin tuaj politik, por do t'ju lutesha qytetarisht, të paktën këtu jo, të paktën në këtë komision ku mblidhemi për një proces që nuk është as i joni, as i juaj, por është i gjithë shqiptarëve, të mos kemi marrje peng të mikrofonit dhe të vazhdojmë me deklarata politike duke injoruar totalisht atë që pritet sot nga ne në një ditë shumë të madhe për të njoftuar për shqiptarët. Ky është një hap shumë i rëndësishëm drejt antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, edhe integrimit të shoqërisë shqiptare në të. Kështu që besoj që procedura ishte totalisht e nëpërkëmbur dhe e papërfillur,
do të doja që të mos përsëritej më një situatë të tillë. Faleminderit. Faleminderit zonja kryetare. Do t'i jap një përgjigje dhe zotit Peleshi për pyetjet që ngriti. Fillimisht, edhe në vazhdim të asaj që tha zonja Tabaku, nuk besoj se ka shqiptar që nuk e di pozicionin e Partisë Demokratike lidhur me integrimin e Shqipërisë. Kemi qenë ne iniciatorët kur këta jilleshin përpjet kundër, vazhdojmë të jemi dhe do të jemi në gjithë ekzistencën tonë për integrimin e Shqipërisë, sepse e shohim si mundësinë dhe të ardhmen më të mirë për shqiptarët dhe jo për politikën. Por në kushtet e sotme, kur një narkoregjim si ky i Ramës ka vendosur diktatin e tij, jemi detyruar të pranojmë para shqiptarëve se Shqipëria e Edi Ramës sot nuk plotëson asë edhe një nga kushtet që kërkon sot Bashkimi Evropian. Në prag pra të çeljes negociatave, Shqipëria për fat keq nuk plotëson asë një nga kushtet. Disa nga pikat që ne duam të adresojmë të rast dhe që janë të njohura publikisht për gjithë, çështje vendimtare për Shqipërinë dhe shqiptarët, spari është reforma elektorale e bllokuar për 11 vitesh nga regjimi. Kushtet e OSBE Odirit që për 11 vitesh nuk plotësohen, dhe ndërkohë regjimi vazhdon të manipuloj dhe mos lejoj zhvillimin e zgjedhjeve të barabarta në Shqipëri. Çështja e dytë kryesore është ashtu quajtura reforma në drejtësi. Sot për qytetarët, meqense interesi qytetar është i pari për gjithë ne, janë në zyrat e gjykatave plot 138.000 dosje qytetarësh. Pra nuk është çështja vetëm tek efekti që kanë politik drejtësia, por qytetarët sot përballen me këtë realitet. I duhet për një proces civil 14.6 vite çdo qytetari që të ndjeki një proces civil, dhe për një proces penal plot 10 vite, të rinë në dyert e kësaj drejtësisë reformuar. Por çfarë është edhe më e rëndë, kjo drejtësi sot për fat keq është tërësisht e kapur dhe në duart e Edi Ramës. Sot, në prag të zgjedhjeve, asnjë vit përpara zgjedhjeve, të gjithë krerët e partive kryesore opozitare janë ose në arrest, ose në persekutim publik, ose në çështje penale nga kjo drejtësia e reformuar. Është, këto janë fakte publike, do jap dhe përgjigje, sepse ne kemi këtë qëndrim sot tu. Po ju shpjegoj pse jam këtu. Unë edhe pse nuk janë kolegët, po jap dhe përgjigje pyetjeve kolegu tuaj. Fredi Beleri u arrestua, u burgos eurodeputeti Fredi Beleri dhe u zgjodh eurodeputet duke qenë në burg, pasi u mor mandati që fitoi si kryetar bashkie. Vetëm dy ditë më parë, një tjetër kolegi yni me dosje të sajuar, ashtu si Fredi Beleri, me dëshmitar të rem, u çua pasekurave. Ndërko, në kraun tjetër, po kjo drejtësi mbyllë syt ndaj dosjeve skandaloze, si ajo e inceneratorve, ajo e portit Durrësit, dhe çështje tjera që ju i dini shumë mirë, publiku i njeh shumë mirë, tash çështje nga më skandalozet korruptive të kësaj qeverie, që kanë vetëm një gjë të përbashkët, firmën e Edi Ramës në to. Prandaj, kjo drejtësia e mbyll syt. Çështja tjetër që është po kaq e ditur për gjithë
ose ky parlament nuk zbaton më as vendimet e gjykatës kushtetuese. Çështja gjatçka kur gjykata merr vendime dhe këta që përfaqësojnë majorancën nuk pranojnë as vendimet e gjykatës kushtetuese është mjaft domethënëse për të kuptuar realitetin ku jemi dhe sa të gatshëm jemi ne për të integruar. E fundit dhe s'po e zgjas nga pikat që kërkon sot Bashkimi Evropian, siç e thash, është shkelja e marrëveshjes e MSA-s për PPP-t dhe gjithë tenderat që bëhen këtu, cilët janë detyruar qeveritarë shqiptarë t'i bëjnë tendera ndërkombëtar, po i shkelin me vetdije. Dhe këtë nuk e themi vetëm ne si opozitë, këtë e ka ngritur edhe Bashkimi Evropian. Këto pra janë disa nga çështjet që ne duam t'i adresojmë dhe të pasqyrohen dhe në atë raportin që keni përgatitur, duke theksuar dhe njëherë pozicionin ton pro integrimit dhe në favor të interesit të shqiptarëve. Faleminderit. Po, zonja Gjonaj ma ka kërkuar për procedurë. Zonja kryetare, unë duke parë dhe gjithë kolegët e majorancës këtu, duke qënë që kjo është hera parë që ne shqyrtojmë mbi ndryshimet e ligjit për rolin e parlamentit, pozicionin në procesin e integrimit evropian, është hera parë që ne kemi këtë rol për të diskutuar dhe për të përgatitur një raport lidhur me pozicionin negocius që qeveria shqiptare ka përgatitur dhe që do duhet të negocioj me Bashkimin Evropian. Dhe më vjen keq që në një mbledhje të tillë ku do duhet të krijoj një praktikë e mirë si mbledhje e parë për të shërbyer kujdo, ashtu siç dhe ju e that, politika vjen dhe ikën dhe të shërbej kujdo, kjo praktikë e mirë sot për fat keq dështoi. Dhe më vjen keq që në këtë drejtim që ju bët sot, çdo deklaratë politike mund të kishte vend në çdo mbledhje tjetër, por jo sot këtu. Patjetër kjo është një ditë historike për gjithë shqiptarët, sepse bëhet fjalë për një avancim të jashtëzakonshëm të çdo reforme që është ndërmarrë deri tani, e prandaj jemi në këtë moment dhe do donim jashtëzakonisht shumë ta bënim publike me të gjithë qytetarët, me të gjithë shqiptarët, por vetë detyra dhe përgjegjësitë tona na kërkojnë që kjo mbledhje të respektoj ato parashikime ligjore që i kemi miratuar të gjithë bashkarisht, që do të thotë në këtë mbledhje do duhej që ne që në fillim të vendosim që kjo mbledhje do duhej të kryhej brenda konfidencialitetit që i kërkon ligji dhe rregulloria. Dhe për sa kohë që ne kemi pranuar faktin që kjo mbledhje do duhet të ishte konfidenciale, ju që në momentin e parë do duhet të kishit shpallur faktin që kjo mbledhje do duhet të bëhet me dyer të mbyllura. Për fat keq, vijuat me deklaratat tuaja politike dhe nuk e kryet procesin siç e kërkon procedura parlamentare. Për këtë arsye, mbi bazën e nenit 14 paragrafi i parë të ligjit për rolin e parlamentit në procesin e integrimit evropian, unë ju kërkoj që kjo mbledhje e komisionit të zhvillohet me dyer të mbyllura për të dëgjuar kryenegociatorën dhe gjithë negociatorët, të cilët do duhet na shpjegojnë lidhur me pozicionin negocius dhe ne gjithashtu të japim sugjerimet apo rekomandimet tona. Është në nderin e këtij komisioni që ta zhvilloj procesin ashtu siç do duhet jetë. Ne deri në këtë pikë me këto rezultate, në këtë pozicion negocius na ka sjell drejtësia dhe me drejtësinë nuk negociojmë ashtu siç nuk komentojmë asnjë vendim gjykate. Faleminderit. Po, faleminderit zonja Gjonaj, së pari që tjetë e qartë, sjellje të tilla si ato që kemi parë gjatë opozitës socialiste, kryetarin e qarkut Fierit ose integrimin, tre ligjet ose integrimin, nga kjo opozitë nuk i keni parë dhe nuk keni për t'i parë. Angazhimi im si kryetare këtij komisioni, por i opozitës dhe i Partisë Demokratike, është që në këtë proces ne mbështesim për qytetarët shqiptarë. Por, ky proces nuk mund t'jetë fasadë. Nuk është asë një proces teorik në letër, që t'i gënjejmë shqiptarët e t'i themi jemi shumë mirë, dhe ajo që duhet kishë ndodhur 13 vite më parë, po ndodhë tani, dhe kemi bërë një pun t'i ashtë zakonshme. Ne duhet jemi real. Kru që kjo ishte arsua se pse ne donim që disa nga shqecime tona t'jenë pjesë e raporti që dëshoqëroj këtë komision dhe t'jetë e qartë për të gjithë. Atëherë, në zbatim të nenit 35.2 të rregullores së kuvendit, komisioni në mbledhjen e datës sotme
me shumicën e votave të antarëve të tij vendosi që propozimi është që mbledhja të bëhet me dyert të mbyllura, duke pasur parasysh që do të diskutohet draft pozicioni negocius për grupimin e parë të kapitujve themelore për negociatat për në antarësimin në Bashkimin Evropian, që është një dokument konfidencial. Dhe në hir edhe të zbatimit të ligjit, por edhe të qëndrimit ton, asnjë gjë nuk u shkel në pikpamjet konfidencialitetit, por mendimet tona në demokraci nuk na i komandon as majoranca dhe as kush tjetër. Kështu që propozoj që nga ky moment, kur qeveria shqiptare do të filloj që të bëj prezentimin, mbledhja të zhvillohet me dyert të mbyllura, e hedhim për votim, pro, kunder, abstenim, miratohet, njoftojmë sekretarin e përgjithshëm që të kryojnë kushtet për të zbatuar këtë vendim dhe ftojmë median që të largohet. Faleminderit.